dialogu edhe qeverisja në Kosovë janë rrugë gabuar. Rrugë cila po i shkakton humbje, po i sjell goditje Kosovës. Muj me i listue humbjet edhe goditjet për Kosovën. Janë shumëta, i keni dëshmu, shpjegu, shumë për jush, i thojnë mediat, po na i thojnë edhe alatët tonë. Tani, nëse ne në parlament e shohim qeverin tonë, që uheq venin në ndëjtim të gabuar, edhe i sjell goditje venit, humbjet, një pasnishme, si të veprojmë, ju lutem. Nëse dikush prej nesh ende shpreson se Kurti edhe qeveria Kurti do ta nxjerr Kosovën nga drejtimi i gabuar, nga drejtimi i humbës e nga sanksionet, jam i bindur se do del gabim. Është detyra e parlamentit me nxjerr Kurtin, pra me nxjerr Kurtin edhe qeverin Kurti nga drejtimi i gabuar. Detyre e gjithë deputetve, jo vetëm opozitarë. Pra, besoj që ne si parlament duhet i marim përgjësit, ne e kemi votu, pra parlamenti e ka votu këtë qeveri, qytetarët kanë votu të zgjedhurit e të zgjedhurit qeverin, edhe ne që ja kemi dhonë besimin qeveris Kuti në këtë rast Shumica, Julus Shqyrtane, ashtë në regull me vazhdua një drejtim qëfare e kemi në vend, apo të gjithë ne, pra, Të ndihmojmë Kosovën, të ndihmojmë Kurtin, me emocion pa të shkarkojmë qeverin Kurti.